Genevieve Hansen ishte një ndër dëshmitarët e thirrur dje për të rrëfyer ngjarjet që pan. Si të tjerët, ajo shprehu revoltim dhe zemrim që kishte dëshmuar skenën kur polici mbante të mërthyer për tokë zotin Floyd. Sipas dëshmitarve dhe klipeve të regjistruara nga kalimtarët, zonja Hansen u shpjegoi policëve se ishte zjarfikse e trajnuar për të dhënë ndihmë të shpejtë, duke u kërkuar ta lejonin t'i kontrollonte pulsin zotit Floyd. And as you were there between 8 ishit në skenë për afro 8 minuta e gjysmë, e pohon se gjatë kësaj periudhe po shfaqnit sjellje më agresive, u bë më e irrituar, e pyet avokati i ish policit. Your own demeanor got louder and more frustrated and upset. Frustrated, I'm not sure is the word I would use. Më e irrituar, ajo është fjala e duhur. Avokati mbrojtës e pyet nëse filloi të ndjehej më zemruar. Angry? More desperate. Zonja Hansen përgjigjet se po bëhej më dëshpëruar. Prokurorët thonë se i pandehuri e mbajti të mbërthyrën me gjurin tek qafa zotin Floyd për 9 minuta e 29 sekonda ose 43 sekonda më gjatë se ç'ishte raportuar fillimisht. Ish polici Chauvin është akuzuar për vrasje me qëllim dhe vrasje pa paramendim. Ai ka deklaruar pafajsinë. Avokatët e tij mbrojtës kanë argumentuar se polici po zbatonte rregulloret dhe se faktorë të tjerë si sëmundje zemre dhe droga që kishte në sistem viktima ishin shkaku i vdekjes. Avokati mbrojtës e pyet në fund zjarfiksen për një ofensë që ajo dëgjohet u thot policëve. I got quite angry after. Isha shumë revoltuar pasi po e fusnin zotin Floyd në ambulancë dhe ishte e kotë të përpiqesha ti bindja më, pasi ata sapo kishin vrarë një njerëz. Vdekja e zotit Floyd dhe videoja e arrestit që u nda masivisht në median sociale në mbar botën u bën shkas për protesta në mbar Shtetet e Bashkuara me thirrjet për të ndalur dhunën policore. Së fundmi, qyteti i Minneapolisit ra dakord të paguajë familjarëve të zotit Floyd 27 milion dollar dëmshpërblime për të mbyllur paditë që ata kanë ngritur lidhur me vdekjen e tij.